Ka dhuruar emocione në ata dytë ndeshjeve të grupeve në Champions League, ku pa dyshim një ndër ndeshjet më interesante ka qenë ajo mes Manchester City dhe Bayern Munich. Kampionët në fuqitë e Europës kanë treguar sërish supremacin përballë milionerëve britanik, duke fituar me rezultatin 3-1 gol i parë u shënua nga bavarezët me anë mesfushorit Frank Ribery, që në minutën e 7 me rifillimin e pjesës së dytë kampionët e Bayernit ndryshuan rezultatin me një gol të sulmuesit Thomas Müller në minutën e 56, por kjo nuk do të ishte fundi pasi 4 minuta më vonë fantazisti Arjen Robben shënon edhe golin e tretë. Supernëshja përfundon me një gol të nderit të shënuar nga ekipi Manchester City. Edhe Reali Madridit ka shkatruar ekipin danez Copenhagen me rezultatin 4-0. Dy golat e Ronaldos pasohen nga dy të tjerë të Di Marias për të harruar për pak disfatën me Atletico në Spanjë. Në ndeshjet e mbrëmjes pati edhe zhgënjime, Juventusi me vështirësi arriti të merrte një barazim përballë ekipit turk Galatasaray me rezultatin 2-2. Në fillim Drogba mbylli pjesën e parë në favor të Galatasarayt, por në pjesën e dytë Vidal barazon me 11 metrash dhe Qualiarella i jep avantazhin Juventusit vetëm për pak kohë. Skuadra e Kontes buzëqesh vetëm për 60 sekonda pasi Bulut barazon në 2-2 duke i ndarë skuadrave nga një pikë. Po ashtu edhe Manchester United arriti të merrte vetëm një pikë përballë ekipit ukrainas Shakhtar Donetsk me rezultatin 1-1. Në ndeshjet e tjera Paris Saint-Germain fitoi 3-0 përballë Benficës, me po këto shifra Olympiakos mundi Anderlecht, ndërkohë Leverkusen fiton 2-1 përballë Sociedad dhe CSKA e Moskës fiton 3-2 ndaj Viktoria Plzen. Në natën e dytë të Champions League u shënua 28 gola me një mesatare spektakolare, prej 3.5 golash për ndeshje.